Në skenë si dritë agimi e ngritur, me fjalën që peshon sa një jetë, me shpirt që kurrë s'është thinjur, me zemër të madhe dhe të qetë. Nderi i kombit, titull i merituar, por më i madh ishte njeriu tek ty, thjeshtësia jote e artë, e bekuar, fliste pa zë, por prekte çdo njeri. Në 21 intervista tek ty pashë një shpirt të pastër, me dritë krenarie, një nënë të fjalës, një zemër që rreh me dashuri, fisnikëri, zemër mirësie, atdhetare me rrënjë në tokën tonë, që artin e bën urë për breza, e dashur, e ngrohtë, si drita në oborr, që shuan çdo plagë me buzëqeshje të lehta. Ti s'ishe veç aktore e madhe, je mësim për jetë e për çdo shpirt, një emër që rron në skenë e në zemra si kënga që përgjithmonë do të përhapë dritë për ty, Margaritë. Dhe Bravo!